Në më në më, përshëndetje për Dua të marrë komend nga ona juaj fillemisht për vendimin e qeverisë Kosovës se përket manastirit të dë dëqanit. Si e keni parë fillemisht zbatimin e vendimit të kushtetus? Kjo zbatimi i në marvesh që ma heret nuk ka këzjuvët më zbatu, mm. është rezultat të një politike që tri vjetë i vetë vendosës që është duke punuar për me dje kartën e perspektives që jo ka afru në fëshatën elektorale. Edhe kretë pregaditjet që i ka bëtë qëveria, ka qenë në funksion që me artë të këj moment që bëjqit para aktit krymë edhe vëvën, edhe guvendin e Kosovës, edhe qytetartë me një akt pranimit një marrëshje që ma herët ndërkomtartë. Këta ndërkomtartë kanë qenë nuk kanë pas guzimin me hinë konflikt ose me morë, me, mar, me presion kunder interesat të qytetarve. sepse kjo marveshje është në kundështim e interesat të qytetarve të deqonit. Pak, po është... zote Jumalli, nuk është marveshje, është vendimi gjukatës kushtetuse që obligon që këto pronat të takojnë në manastirit të deqonit. Po, nuk ka drejt as gjukata kushtetuse me konë kunder interesat të qytetarve. Dhe risa so, në pjesën verjore, edhe pëse të lishme, janë zedë kryetar të komunave. Ky presion tërkomtar ka qenë në funksion që këta kryetar të komunas nuk i mbrojnë interesat e qytetarëve në veri. Atëherë, që ofse vlenë që duhet me konë interes qytetarëve, atëherë pse vlenë që duhet me bëllë zedë e reja në veri për interes qytetarëve, kurse një vendim i pa drejt duhet me zbatue në pjesën qëndrore, si me thonë, të Kosovës, kunder interesave të qytetarëve po që është kunder interesat qytetarve, është në funksion politikës shovejnë sërbe. Politika shovejnë sërbe e instrumentalizën kishën në funksion qëllime politike shovejnë. Më thonë, nuk ka karakter fetar, po ka karakter për me i bo presion qenjes shqiptare. Mënyrët vazhdushme, këto institucione fetare cilat kanë qenë në Kosovë, kanë qenë në funksion të krimit të organizuar. Preja saj kur e kanë dhënë bekimin arkanit në manastirin e Deçanit, te ajo me fundit kur ky Eskobar shkoi flajti në këtë manastir, edhe tash ashtu si e ka marr betimin e priftave Eskobari tash shkoi ju, ju tregoj që e ka realizuar marrëveshën që ka bërë me priftat bashkëpunim me Sovrinë e Kosovës. Akuzat një aftërënda, zëtë i homo dhe ndaj diplomatit amerikanë. Po, diplomatëja Amerikanë nuk ka të drejt me cënue lërin e popletonë. Asë një diplomat, asë ka të drejt kërë ministri, asë një kushtetuse. Po dhe shëni këtë si zbrapsje nga ona qeverisë kurti, nga kërë kurti, sa i berket zbatimit të këti vendimit e gjukatës kushtetuse, duke ditur që në kaluarën zëti kurti këndërshtën të ashpër këtë vendim. Jo, ja, kë është po që më një praktike ka pënu e që me zhvesh me thonë rezistencën kunder vendimit pa drejta, duke godit veteran të luftës, duke godit sigurime shëndetsor policis, të fësikës, duke godit punëtorët e arsimit, duke godit sindikatat. Edhe krejt politika që ka qenë dheri tash, ka qenë në funksion që të qka do që ndodhë mërana Kosovës, njështë mësë me bo probleme. Me thonë, politika për tri vite ka qenë për më orë të kje gjendje që me dhonë toka që ja ka dhonë Milosheviqë manastirit edhe me zbatu një vendim të Milosheviqët. Edhe thash, për mu nuk është befasi për qeverin, nuk është befasi jasë të presjone i diplomacisë amerikane. Sepse unë e njëf në kuptimin e kena po hilin kur ka bo presion klasës tonë politike që mos më angazhu në luftë qëllerimtare ka bo presion, mu e di kur është bo ofenziva kondë Rahovecit, që ka bo krimi u policia policia në Rahovec, atëherë ka pasmon rrugovën edhe ka pasmon Rahovec, e me thonë që ju duhet mos me reagu kondër u shtri se polici sërbë, apëshe që ka ju bojnë policia u shtria sërbë. Me thonë, e tash kjo kategoria e diplomatve të hilit, është sëtë në skenë politike dhe në Amerikë. Dhe klasa ju në politike nuk është duke kuptuët. Se që kjo klasë politike e diplomatëve e Amerikan në ka qënë luft njërtë në të organizuon si kamp, pa organizuon shteti Shqiptarë, pa organizuon pjesa e Kosovës. Edhe dhe kretë pasoja që i ka pasë është përshka presionit politik kundër klasës tonë politike, që si për fatë ke që është klasë politike shumë naive, po mendikëm.